Në lajmet e tjera do të ndiqni ju ku i vendi të tronditë mes ditën e sënës nga një vjedhje me armë të pelen. Vetëm brenda 2 javësh janë shënuar 2 grabitje në kërcënimin e armës dhe 3 vjedhje dyqanësh. Organizata ndërkombëtare Transparent International publikon indeksin e perceptimit të korrupsion për vitin 2018. Prefektura Gjirokastër organizoi të martër takimin e parë të Komitetit Rajonal të Menaxhimit të Zonave Mjedisore. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Jugu vendi të trodit mes ditën e së hënës nga një vjedhje me armë në Tepelen. Vetë brenda 2 javësh janë shënuar 2 grabitje në kërcënimin e armës dhe 3 vjedhje dyqanësh. Mes ditën e sotme në qytetin e Tepelenës është grabitur banga e nivelit e dytë. Një person i maskuar dhe në kërcënimin e automatik ka hyrë në bank duke terrorizuar punojës të saj dhe duke marrë një shumë rreth 5 milion lekë të vjetra. Aktualisht janë ngritur disa pika kontrolli për të bërë të mundur kapjen e autorit i cili vodhi bankën në qytetin e Tepelenës. Rendi dhe siguria në qerkun e Gjirokastrës është tronditur nga themelet. Ngjarja me fundit pas tritolit në Gjirokastër vjen nga Tepelena. Banga Raiffeisen Bank është grabitur rreth orës 15:16 minuta të një dite më parë. Televizioni Kanal 7 shkoi në vend ngjarje nga ku mësoi se ka qenë vetëm një person i cili ka hyrë në ambientet e bankës me një armë tip Kalashnikov dhe ka grabitur parat që ndodhesh në ark. Personi ka qenë i veshur me rroba ushtarake dhe me fytyrë të mbuluar. Sipas dëshmive nga vend ngjarje, ai ka kërcënuar punonjësin se nëse lajmëroni policinë do t'i vriste. Ndërkohë mësohet se shumë e parave të vjedhura janë 500.000 lekë. Personi që dyshohet se ka grabitur banka është një djalë i gjatë i cili ka hyrë në bank me armë në dorë. Arma nuk është përdorur, por një plumb ka mbetur brenda në bank. Grabitësi ka evituar patrullën e policisë që ka qenë në qarkullim. Po ashtu, dhe banka çuditërisht nuk ka dhënë asnjë sinjal alarmi, edhe pse stacioni i policisë është vetëm 100 metra larg. Kanë kaluar disa orë dhe policia ende nuk ka arrestuar autorin e grabitjes së bankës në nivelit të dytë mes ditën e djeshme. Bazuar te burimet nga policia, dyshohet se autori fshihet në Kurvelesh. Gjithmonë sipas burimeve, ai është lokalizuar nga telefoni. I dyshuari nga policia, emri i cili nuk bëhet i ditur, i maskuar, i armatosur dhe i veshur me rroba ushtarake, kërcënoi një ditë më parë rreth orës 15:16 minuta punonjësit e bankës duke grabitur 500.000 lekë. Vetëm në muajin e parë të këtij viti në vendin tonë janë sulmuar disa bankomate në urën Vajgurore, Vore, Bulqiz, ndërsa dje u grabi bankën Tepelen. Ndërkohë, në rrethin e Tepelenës vetëm brenda 2 javësh janë shënuar 2 grabitje nën kërcënimin e armës, si dhe 3 vjedhje dyqanesh. Mendohet se ky numër duhet të jetë disa herë më i lartë, pasi prej kohësh policia këtë ngjarje i mban të fshehta. Organizata ndërkombëtare Transparent International publikon indeksin e perceptimit të korrupsionit për vitin 2018. Organizata ndërkombëtare Transparency International publikoi të martën indeksin e perceptimit të korrupsionit për vitin 2018, i cili thekson se dështimi i vazhdueshëm i shumicës së vendeve për të kontrolluar korrupsion është duke kontribuar në një krizë të demokracisë në të gjithë botën. Indeksi i cili rradhit 180 vende dhe territore në bazë të nivelit të perceptuar të korrupsionit në sektorin publik, përdor një shkallë prej 0 pikësh deri në 100, ku 0 tregon për një vend shumë të korruptuar, ndërsa 100 një vend shumë të pastër. Shqipëria ka zbritur në pozitën e 99 nga 91, e cila ka qenë një vit më parë. Kjo mund të ketë ndodhur për shkak të një ngërçi politik që ka bllokuar disa reforma antikorrupsion që të ecin përpara, thot Transparency International. Në indeksin në si vjetëshëm, Kosova rritet e 93 me 37 pikë, çfarë do të thotë se ka shënuar përkeqësim në luftën kundër korrupsionit, krahasuar me vitin para pragu ka qenë në vendin e 85 me 39 pikë. Serbia ka rënë nga pozita 77 në pozitën 87. Trendi i rënjes sipas Transparency International mund të vazhdojë nëse qeveria e Serbisë vazhdon të minojë ato organe dhe institucione që janë përgjegjëse për sundimin e ligjit. Malizi po ashtu ka rënë nga pozita 64 në 67. Një mjedisë të dominuar nga elita e njëjtë ullhejse për më shumë se 2 dekada, efektit e kapjes së shtetit janë të dukshme në Maltëzi, thot organizata. Maqedonia ka shënuar përparim duke u rrëdhitur në pozitën 93 nga 107, sot ka qenë vitin para prag.
Organizata thotë se prirjet antikorrupsion në këtë vend që është interesuar për hapjen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian janë të larta. Përparim të Letka dhe Bosnjë Hercegovina, e cila ka qenë në vendin e 91, ndërsa është në vendin e 89, por se numri i saj pikëve mbetet i pandryshuar 36, sipas Transparency International, dhe zhvillimet politike në këtë vend janë shqetësuese. Prefektura Gjirokastër organizoi të martën takimin e parë të Komitetit Rajonal të Menaxhimit të Zonave të Mbrojtura. Prefektura Gjirokastër ka organizuar këtë të martë takimin e parë të Komitetit Rajonal të Menaxhimit të Zonave Mjedisore, një takim krejt i paqartë me qëllimin e vet, por që ka marrë shkak nga mbrojtja e zgjedhjes si parë kombëtar dhe ndalimin e kompanisë Shell për kërkimet e saj për naftë dhe gaz. Edhe pse një takim i tipit formal prefektialie renditi disa nga zonat e mbrojtura në prefekturë. Zhvillimi i sektorit të natyrës ecën paralelisht me ekonominë e vendit. Dhe modele më të mira vijnë nga rajoni, ku parë që në kombëtare janë parërojë zhvillimit natyror dhe ekonomik, që me kujdes janë kthyer në atraksione turistike me një fluks të madh turistësh, ku përfitimet ekonomike kanë zhvilluar dhe zonat e banuara. Por ndryshe nga rajoni, ne ende nuk kemi krijuar një stabilitet zhvillimi e përfitimit të bazuar mbi studime për peshën që ka turizmi malor nga zonat e mbrojtura në ekonominë lokale dhe të vendit. Ndërkohë që shumët janë të prekshëm e të arritshëm, duhet ende shumë punë për të krijuar e zbatuar një raport të drejtë ndërmjet zhvillimit ekonomik, traditave kulturore dhe mbrojtjes mjedisi. Komiteti i menaxhimit nëpërmjet mikhyres, në zbatimin e planeve të menaxhimit të zonave të mbrojtura dhe të programeve që do të hartohen në mënyrë të ulësishme, duke respektuar kërkesat për mbrojtjen e zonave, do të nxjerrë zhvillimin ekologjik të mjedisit përreth me qëllim rrugëtin e cilësisë së saj, vlerat të trashëgimisë peizazhit kulturor. Një pikë e fortë e përmbushjes e këtyre detyrave është dhe edukimi e sensibilizimi i brezit të ri, të gjithë banorëve për rëndësinë e veçantë të mbartin të zona. Çdo institucion kompetent, por edhe mediat lokale duhet punojnë fort në drejtimin e promovimit të vlerave të zonave të mbrojtura si një pasuri e përbashkët që na ka pasur natyra. Grigor Dushi, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura në Gjirokast, ka folur për zonat e mbrojtura dhe rëndësinë e tyre. Në qarkun e Gjirokastës kemi në kategorinë e parë të zonave të mbrojtura rezervatin strikt natyror Bredhi i Kardhiqit, që është 1800 hektar, shtrihet në ish komunën e Cepos, në zonën e Kardhiqit, në pjesën e Fushbardhës dhe të Zhulatit. Është kategoria e parë që është strikt, shkalla e parë e mbrojtjes, që do të thotë nuk lejohen veprimtarit që të ndryshojnë habitatet ose që të shqetësojnë habitatet, Kardhiqi dhe Lumi i Gashit në Bajramsur. Në kategorinë e dytë, në kategorinë e parqeve kombëtare, sipas këtij klasifikimit, është parku kombëtar Bredhi i Hotovës Dangëlli, që është 34361 hektar, nga të cilat 1200 hektar ndodhen në qarkun e Korçës, në rrethin e Leskovikut, e Ersekës. Kjo shtrihet në rrethin e Përmetit. Kategoria tjetër është kategoria e monumenteve të natyrës, që është Bredhi i Sotirës, 1740 hektar, shtrihet në zonën e Sotirës në bashkim Drogull. Dhe kategoria 4 është parku natyror Zagori, që është 24590 hektar, shtrihet në zonën e Zagorisë, Grykën e Kulçirës dhe Grykën e Selçkës. Është një parku më i ri natyror i shpallur në vendin tonë, që është shpallur në maj të vitit kaluar. Gjithashtu, përveç këtyre vlerave natyrore që kemi neve, kemi dhe 106 biomonumente, geomonumente dhe hidromonumente të shpërndar me të gjitha rrethet e qarkut, Gjirokastër, Përmet dhe Tepelen. Tani me zonat e mbrojtura të qarkut do të flasim një për një, të paktën të kemi një ide se kush janë. Siç thamë, në kategorinë e parë të zonave të mbrojtura është rezervati strikt natyror Bredhi i Kardhiqit, që është shpallur me VKM 102 në vitin 96. Është shpallur rezervat strikt natyror për vlerat të larta të biodiversitetit që ajo ka, të ekosistemeve të veçanta të florës, me rëndësi menaxhimi për qëllime shkencore, didaktike dhe një zonë e pandikuar nga veprimtaria e njerëzit. Kemi propozuar Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura dhe Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit që Bredhi i Sotirës të shpallet park natyror. Parku natyror i Zagorisë është parku më i ri që thamë në vendin tonë, është shpallur me vendimin e Këshillit të Ministrave në 2.5.2018, ka një sipërfaqe totale rreth 25.000 hektar, shtrihet në territorin e 4 bashkive të qarkut, të Libohovës, Kulçirës, Tepelenës edhe Drogullit. Parku natyror përfshihet në kategorinë e 4 të zonave të mbrojtura,
që është një zonë me ndërhyrje aktive të njerëzit me qëllim menaxhimit të llojeve dhe habitateve në mënyrë që të garantohet ruajtja e habitateve dhe të plotësohen kërkesat specifike të llojeve me rëndësi rajonale dhe vendore. Parku është një thesar vlerash natyrore, historike, kulturore dhe turistike. Parku i Zagoris është propozuar nga vet ish komuna e Zagoris për të bërë park rajonal. Ministria e Mjedisit dhe Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura e panë më të arsyeshme që ky park të përfshi dhe grykën e këlqirës me resurset e ti turistike të për të larta dhe grykën e selskës. Në këtë mënyrë u bashkuan të gjitha këto vlerat dhe u bë parku natyror i Zagoris. Deri tani zonat e mbrojtura natyrore mjaft të njohura në Gjirokastër janë vizituar nga 7000 turistë me styre dhe shumë të huaj. Shifrat vlasin për një rritje të interesit nga viti në vit për këto pasuri natyrore të Shqipërisë, ndërkohë debati më i fundit për kërkime nafte dhe gazi pritet të masakrojnë zonat e mbrojtura në Gjirokastër, përfshirë këtu edhe Zagorien. Zagoria u shpall park natyror në korrik të vitit 2018, ndërkohë vetëm pak ditë më parë banorët e Pogonit dhe Zagorisë kundërshtuan përfaqësuesit të kompanisë Shell, që kërkuan për të shpjeguar projektin e kërkimit të naftës në bllokun 4. Projekti studimor i Shellit parashikon hapjen e rreth 3000 pusëve me gjerësi 9 cm dhe thellësi deri në 30 cm në të gjithë territorin për të vlerësuar potencialin e nën tokës. Përqendrohemi këto momente zhvillim më të fundit nga rajoni dhe bota. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha të hënën se do të nxirrte jashtë një prezencë të huaj të krijuar për ndihmuar në ruajtjen e palestinezëve në një qytet të pushtuar në Bregun Perëndimor, duke akuzuar vëzhgusit për aktivitetin anti-izraelite. Ne nuk do të lejojmë praninë e vazhdueshme të një force ndërkombëtare që vepron kundër nesh, tha Netanyahu në deklaratë ku thuhet se mandati i prezencës ndërkombëtare në Hebronit nuk do të rinovohej. Faqja e internetit thotë se forcat punojnë në mandate 6 mujore, por nuk specifikon se kur s'ka donë tanishmja, ndërsa trupat përbëhen nga njerëz nga shtetet si Norvegjia, Italia, Suedia, Zvicra dhe Turqia. Vendimi i qeverisë izraelite do të thotë se Tel Avivi ka braktisur zbatimin e marrëveshjes në shkruar në patronazhin ndërkombëtar dhe ka hequr dorë nga detyrimet e saj sipas këtyre marrëveshje, tha Nabil Rudenhi, zënësi i presidentit palestinez Mahmud Abbas, bisedimet e pajisë të cilën ndërmor me Netanyahu. Komendator konservator izraelit e kishin akuzuar për antiligjitacion kundër kolonive të hebrejve që jetojnë në mbrojtjen e ushtrisë izraelite në Hebron, një qytet biblik me një popullsi dërmuese palestineze. Bashkimi Evropian ka një mesazh për kryeministen Theresa May pasi apo planifikon një rrugë të re për Brexitin. Britania duhet të vendosë çfarë dëshiron vërtet, por marrëveshja negociuar nga dalja nga BE-ja nuk do të rinegociohet. Më pak se 9 javë të mbetura nga data që Britania ka vendosur me ligj për t'u larguar nga Bashkimi Evropian më 29 mars, ende nuk ka marrëveshje me Londrën, si dhe madje edhe nëse do të largohej apo jo nga bloku më i madh tregëtar në botë. Parlamenti rrëzon marrëveshjen e May 2 javë më parë me një diferencë të madhe pasi shumë rebel mbështesë të Brexit në Partinë Konservatore të saj ishin zëmëruar me Blackstopin irlandez, një politikë sigurimi synonte parandalimin e një kufiri të vështirë në Irlandë nëse nuk do të merrej vesh për zgjedhjet e tjera. Përpara votimit të së marrës në Parlamentin Britanik, lidhënësi në Partinë e May do të shtojnë që ajo të kërkojë që Bashkimi Evropian të heqë dorë nga kthimi dhe ta zvendësojë atë me diçka tjetër. Donald Trump shpreh skeptik mbi arritjen e një marrëveshje për ngritjen e murit të shumë diskutuar në kufi me Meksikën përpara se fondet qeveritare të ngrinë sërish muajin e ardhshëm. Shefi i shtëpisë së bardhë foli për Wall Street Journal ndërkohë që 800 mijë punonjës federal u rikthyen në punë pas mbylljes më të gjatë agjensive federale, e cila zgjati 35 ditë. Presidenti republikan nuk është i gatshëm të reduktojë shumën e parave që i është përgatitur punonjësve për murin, të cilë demokratët e shohin si mjaft të ekzagjeruar. Kongresi duhet të negociojë një projekt të ri. Deri në 15 shkurt në të kundër do të ketë një tjetër mbytyje të pjesëme të qeverisë. Një komision ligjvënës nga dy akambet pritet të negociojë çështjen, megjithatë Trumpi mendon se mundësitë për gjetjen e një zgjidhje janë më pak se 50-50. Nuk besoj se ka për të pranuar fonde që të mbrinë në 5.7 miliard dollar për strukturën e kufi, u shpreh ai. Nëse duhet bërë, duhet bërë mirë, ka shtuar presidenti. Trump nuk u shfaq i gatshëm as të lëshojë pe e t'u jap në shtetësi emigrante që kanë hyrë me fëmijë në Shtetet e Bashkuara pa dokumentacion të rregullt, dhe pse kjo mund të sillte arritjen e një kompromisi me demokratët. Mira protestuesi Lek Vert marshuan të shtunë në Paris dhe qytete tjera franceze në protesta që shkaktuan përleshje sporadike me policinë dhe treguan dhe njëherë se presidenti Emmanuel Macron ende nuk ka qetësuar përkënaësitë e publikut. Në fundjavë dhe 11 rast veprimet kundër qeverisë, 69.000 njerëz dolën në rrugë, duke përfshirë 4.000 në Paris, tha ministri i Brendshëm. Ka rreth 84.000 demonstrues në të gjithë vendet të shtunë në kaluar. Marshimet ishin kryesisht paqësorë, por kishte incidente në disa qytete, duke përfshirë kryeqytetin ku i ndëmtim në sytë një aktiviste njohur Lek Vert, polemikat e kohëve të fundit mbi dhunën policore.
Protestues që mbanin xhaketa fluoreshente që shoferi francez duhet të mbajnë makinat e tyre dul në rrugë nëntor për në ndëshkuar një rritje të planifikuar të taksave të karburantit. Lëvizja e tyre pas zhvillonin revoltë më të gjerë kundër qeverisë që mobilizon 10 ramira në çdo fundjavë. Në Paris disa presione kaluan kryeqytetin duke zbritur sheshin e fashut të Kamvelizez që ishte skena protestave çdo fundjavë përpara se të konvergjojnë në sheshin Bastille. Grupet e vogël protestues në Bastille formuan barierat improvisuara ndaj zanzarëve dhe hodhën predhan dhe policisë të cilët u përgjigjën me gatlosje dhe me ujë. Në përëndim për leshet e shkaktuar zhvilluan gjithashtu në Porto dhe Toulouse, të cilët janë që pikat lokale e televizjes. Unë dënoj me forcë sa më shumë dhunën dëmtimit e shkaktuar për sëri këtë të shtunë si në Paris ashtu në rajon nga vandalit e Moskuar si e Legverd, shkon ministri Brençon Christopher Kastner në Twitter. Me gjitha da njofton se njëtimi Brençon policërsh kishte nisur pas një protestues u plagos në Bastille, imazh televizive dhe faqe viktimës Facebook të reguan se Jorami Rodriguez, një figure shuar në bas televizjes, ishte plagosur në sy. Dukle pas zhvillimet nga rajon dhe bota, përqendrojmë sërish me informacionet në vend dhe fokusohemi tek sporti pas largimit të Mezanit dhe Serbi Milinkovic nuk pranon të vitek luftetari, shkak janë borxhet që klubi Gjirokastrit ka. Pas lajmit se trajneri vlonjati luftetari Gentian Mezani ka dhënë dorëheqje në drejtimin e skuadrës, mësohet se presidenti luftetar Grigor Tavoj ka kërkuar largimin trajnerit, me të vetmen arsye sepse ai ishte treguar i sinqert në deklaratën pas ndeshjes kundër Kastriotit. Diçka absurde ndërkohë që pas sfidës ndaj kurshtanëve, trajneri Mezani u shpreh, nuk ka fjalë për këtë humbje, por duhet i bëj komplimente kundërshtarit, treguan forcë dhe karakter. Ne nuk kemi cilësi dhe dëshirë në fush, edhe gabimet individuale ndikuan. U kam kaq kohë që flas me drejtuesit, por me keqardhje mund të them se nuk kemi skuadër për Super League. Fjalët e mia kanë kaluar në vesh të shurdhët. Pas dorëheqjes së Mezanit mësohet se në krye të Gjirokastrit pritet të rikthehet Serbi Milinkovic, ndërkohë luftëtarin e refuzoi dhe Mladen Milinkovici, vetë trajneri serb ka sqaruar situatën me klubin Gjirokastrit. Luftëtari më ka kontaktuar, por ka vendosur të mos rikthehem. Klubi Gjirokastrit nuk më ka shlyer ende detyrimin që i më ka nga sezoni 2016-2017, dhe pse ka një vendim të FIFA-s, deklaron serbi. Ndërkohë favorit për stol duket se është Julian Hakmataj. Më shumë duket si një zgjedhje sforcuar prej financave, pasi luftari nuk është në gjendje të plotësojë kërkesën e Milinkovicit për 15.000 eurosh, garanci një detyrim që në fakt duhet paguar me do e mos, pasi rrezikon heqjen e pikëve. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i motit, ku grafika na njeh me motin për ditët në vijim. Gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online, mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online, ajo që ju duhet. Zëri jonë e përbashkët. Me parashikimin e modit përfundojmë këtë edicion informativ. Unë lëshoj qenë në program në vijim bashkë, miropafshim.
Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.com.